Qeveria shqiptare ka kaluar një fond prej 2 milion lekësh për kurimin e aktorit Genc Fuga. Lajmi është konfirmuar nga burime brenda Ministrisë së Shëndetësisë. Disa ditë më parë, aktori i unësht një ndërhyrjeje urgjente pas një ishemie celebrale. Ishte bashkëshortja e tij Eni Jani, e cila përmes rrjeteve sociale kërkoi ndihmë nga miqtë e tyre për kontribut monetar për mbulimin e operacionit me vlerë 19.000 euro. Shuma e kërkuar megjithatë u sigurua në kohë rekord. Aktoria Eni Jani falenderoi publikisht të gjithë shqiptarët dhe veçanërisht spitalin privat për përkushtimin dhe profesionalizmin ndaj bashkëshortit të saj në këto ditë vështira për artistët.